Nacho, quindi la proposta è sa të t'joni se si gënje shqiptarët për bosa të tyre kur nuk duhet me në pun edhe si gënje në anglezët ose si shprejë në sakt kur nuk duhet të me në pun ka dhe pak shqiptarë. Allo, pronto, Milo, pronto, ok, la, shkua se jem punë nesë më arro, eh? Hajde, shkujem në 5 mëgjesit. Ola, ku je e bës? Bore, më baja lale se unë isha pak ngush mreme dhe sta të remu të ja nuk e se nuk da zim punë e bëja e kishim atë mushkjerën barsnëve dhe mbreme gjithë ja për të podure. Hoqën të njënë, engëm të njënë, pa e gjumë batu të patu, edhe aji, gjimua për ta nëzija dhe qenjën e këtë janë dhja e engëm të njënë dhe natën edhe nuk t'i qatëteme, nuk e t'i persona pjo, nuk është se nuk do t'i unë pune, po puna është se engëm të njënë mbreme dhe të natën pa gjumë e këtë janë dhja. Milo, la i portu dhe mua, ti e këtë gjua dhe këngën. Ta shkosh tem në valve. Mërë vesh. Nesër ke për ta parë të tem sa randa. Jo shtruar. Në regu. Kaj kisha. Serë dhe në pes. Marove. Hello John. This is Mark. I'm calling you. What you gonna do for Saturday? Are you gonna come to work or no? Just let me know. Thank you. Hello Mark. How you doing? You're alright? I just wanna say I don't feel good with a bit of heavy hangover last night, Friday night, yeah? If you don't mind, I'll take day off, yeah? Thank you. Don't worry. That's just no problem at all. Anyway, you have a good day, yeah? Enjoy. See you later, bro. Ta. Well, that's the way it is. Come on. Come on. That's just the way it is. Things will never be the same.